Qëllimi është që ne të rikthejmë mbi baza dhe mbi kritere shkencore organizimin e lojrave popullore dhe njëkohësisht dhe të riteve, të cilat janë duguri shumë të rëndësishme të trashëgimisë kulturore jo materiale. Blendi theksohet sepse është edicioni i parë i këtij festivali ku ka një pjesëmarrje të madhe për sa i përket grupeve që vijnë nga qytete të ndryshme të Shqipërisë, si do të garojnë mes tyre. Nga zona e Gjinarit, të shpatit të Elbasanit, ne jemi munduar që në ansamblin ton të përfshihen të gjitha moshat, me qëllim që të gjitha traditat të kalojnë nga brezi në brez dhe të mos harrohen. Na Gjirokastra dhe këtu po përfaqësojmë kostumet e zonës tonë, të rinj duhet të vazhdojmë patjetër me këtë traditë që mos të humbim vlerat e zonës. Ne jemi grupi Thesaret Labe, vim nga Tirana. Ky festival për neve është shumë i rëndësishëm sepse neve këtu promovojmë vlerat dhe rritet tona të zonës së Toskërisë. Me një rit të dasmës së zonës së Toskërisë. Riti ka shumë vlera brenda, po ta shikoni me vëmendje, kjo shoqërohet vetëm me këngë dhe me lojra popullore. Përfundoi edicioni i parë i festivalit folklorik tipologjik kombëtar të lojrave popullore dhe riteve, një organizim me përmasa kombëtare nga qendra kombëtare veprimtarive tradicionale. Festivali u zhvillua për gjatë 2 ditëve në qytetin e Bilishtit. Vjet grupe nga Barvendi konkuruan mes tyre dhe vlerësuan me çmime nga një juri profesioniste. Gjatë 2 ditëve grupet zhvilluan paradën e kostumeve popullore të zonave që përfaqësonin, të cilat i dhanë hijeshi zonës kombësore të qytetit të Bilishtit. Grupi i qarkut Elbasan mori çmimin e juris. Për lojën sportive më të mirë u vlerësua grupi Bashkisë Devoll. Loja humoristike më e mirë u vlerësua e grupit Vllat Kavajës. Loja më e mirë e burrave ishte ajo e grupit Thesaret Labe. Loja më e mirë e grave ishte çmimi që mori grupi i Qyprilinte e Roshniku të Beratit, ndërsa loja më e mirë e fëmijëve u shpalla e grupit të Bashkisë Kurbin. U vlerësuan me trofe dhe certifikat mirënjohje. Dy personalitete të trashëgimisë son jo materiale, Hidajet Hordasi dhe Shefki Kordalli, valltari 95 vjeçar që ka përgatitur breza të tërvalltarësh popullor. Festivali i parë folklorik tipologjik kombëtar i lojrave popullore dhe riteve nisi kështu rrugëtimin e tij, duke u bërë pjesë e festivaleve tipologjike që organizohen nga qendra kombëtare veprimtarive tradicionale.